ej, që ky regjim i udhbes, a shku i ka vrat djemët e vet, fëmijën e vet, vajzat e që i ka djemët e ri, duke najtë në diskotekë në kafiq, për mi olan, pastaj, mi përdur, mi olan pajnë uqëkës, me përdur, mi mobilizu serbet, me shtu rejtin të shqiptarve. Këtë që po e tham, unë e ka pranu që kjo Aleksandr Vučić. Që kjo udhë, më, po ashtu të dëroshër, i analist që para 2-3 muajve ai që na vjen që ka të speciale me kohën e Kosovës dhe Kilimit tha un ku keni qenë pushim edhe vet po kërcnohu po kërcnohu kanë na vet gjyshen e Kosovës po e kjo që ka vin kështu që ka vin kështu që ka vin po tham kështu që po vin po tham për që ka vin po tham gjithë kanë ardhur ato që kanë ardhur po gjithë nga kuzhinat anti kombëtare. Edhe ato që e keni përdur shumë, jam përdur këtu. Veç pak, edhe tjetra, jam i bindur të Zoti, jam i bindur të Zoti. Edhe ato që apo teme diskutimit për 10 vjetë, 20 vjetë këtë vend, vraset enigmatike, që e keni qitë lëllë etikete, jam i bindur, edhe jam pregadit kuzhin, edhe jam ekzekutu këtu me dorën e shqiptarit, të mrapsht. Për jam pregadit atje për me destabilizu këtë vend. Po problemi është shoku Halil. Na, as se këna, se kuptojmë lirijen komplet, as për kufizimin e shtetit. O shoku pak mirë, ka bom me 2000.